gjithmonë kontarësh shqiptarë kanë që të bëj ekipi mirë, pastaj personalet janë nëpër klube, kështu që ndezo sulutoni më. Ndezosh. Po normalisht e pak ishte zgjënjyese që nuk morëm një pikë të paktën me Spanjën, ndoshta mund të ishim akoma në lojë, po çunë besuam deri në fund gjithë dhe besoj që kjo eksperiencë do na duhet edhe në të ardhmen. Kemi parë që stafi Beşiktaşit ka mbështetur çdo moment në këtë kompeticion. Çfarë kemi të thënë? Po jam shumë i lumtur që edhe ata më kanë mbështetur, janë pjesë e tyre dhe janë edhe tifozët edhe klubi është shumë i afrueshëm, kështu që ndihem shumë mirë dhe i falenderoj. Faleminderit, suksese. Faleminderit. Faleminderit shumë. Jeshta